pasaj vjetër politike pothuajse 30 vjeçare duhet të ikë nga skena politike. Mësak duhet të ishin larguar me kohë, por derisa nuk ikin vetë, atëherë duhet që spaku t'i dërgojnë në qeli ose në shtëpi. Ose nga ana tjetër, rinia dhe shoqëria civile duhet të bëhet e vetëdijshme se duhet krijuar një formacion i ri politik që të futet në zgjedhjet e radhës dhe të fitojë pushtetin dhe të ndryshojë qeverisjen. E nëse nuk vepron spaku, si dhe vetë ndërgjesohet rinia bashkë me intelektualet, Shqipëria do të vazhdojë të lëngojë mes lukunisë së politikanëve të vjetër dhe shpresës së cila duket në horizont, por rete zeza të korrupsionit dhe oligarkisë nuk lejojnë diellin evropian të ndriçojë në mendjet shqiptare për të bërë perëndimor. Spaku me pranga, kurse rinia me protesta dhe organizimi evropian janë dy mjetet që Shqipëria do të ndryshojë një herë mirë. E në qoftë se mbetemi në këtë skemë politike dhe me këto emra që kanë drejtuar tash 30 vite kusur, mbetet të ikim të gjithë dhe t'ju lëmë vendin këtyre palaçeve politikan që e shkatruan ekonominë e shqiptarëve dhe nuk lejojnë që të vijë një brez i ri në politikën e vendit. Ndaj që të mos ikë rinia nga Shqipëria, ka nevojë që vetë rinia të organizohet dhe të dalë në protesta për t'u provuar dhe treguar njerëzve se jemi një garanci për drejtimin e vendit. Në të gjitha vendet ish komuniste kanë ikur me pranga, duke dhënë dorëçe klasave vjetër politike. Jo më larg se në Greqi erdhi një frymë e re, në Maqedoni erdhi një brez tjetër drejtuesish, në Kosovë klasa e vjetër shkoi në burgun e Hagës, në Malinezi erdhi në pushtet të rinj evropian. Ndërsa në Shqipëri kemi mbetur lajthaj vetëm me 4 apo 5 persona që ndrojnë vendet në drejtimin e vendit. Ikën 30 vite nga rrëzimi i komunizmit, por komunizmi është i pranishëm kudo në një formë të re oligarkie dhe biznesi. Janë të njëta duar që drejtojnë politikën, median, biznesin dhe mafian dhe kontrollojnë popullin herë majtas dhe herë djathtas, por janë të njëjtët tash edhe 30 vite. Nëse doni ndryshim, ngriu rini, e nëse doni zhvillim dhe liri, ngriu shoqëri civile. E nëse doni Evropën, bashkohu rini me shoqërinë civile dhe merrni pushtetin. Sepse në të kundërt, do mbeten këtu vetëm klasa e vjetër me paratë e tyre, oligarkët që vjedhin erot nga populli, por që do të jetojnë jashtë vendit. Si dhe populli fukara që do punojë për klasën e vjetër politike. Ndryshimi vjen duke u ngritur në protesta dhe duke gjetur shpresën në betejë politike, sepse po ndejte nën syndim dhe pa fjalë, i sunduar do të ngelesh për gjithmonë.